Përshëndetje. Në mësimin e sotëm do të njihemi pikërisht me fjalët e prejardhura. Do të ndalemi edhe tek parashtesat apo prapashtesat si elemente përbërëse të këtyre fjalëve. Fillimisht, rikujtojmë edhe njëherë se që janë fjalët e parme apo fjalët dhe fjalët jo të parme. Atëhere, fjalët ne, në fakt, i ndajmë në dy grupime si pas përbërjes të tyre. I ndajmë në fjalë të parme dhe fjalë jo të parme. Atëhere, që janë fjalët e parme? Fjalët e parme, në fakt, janë të gjitha ato fjalë të cilat nuk formohen apo nuk vinë nga fjalë të tjera. Edhe si kundër u njohëm tek mësimi më parshëm, tek këto fjalë, në fakt, tema është e barabartë me rënjën e fjalës. Sikundër mund të jenë fjalët det, mal, këngë, muzikë apo edhe fjalë të tjera. Ndalemi te grupi i dytë, ato që ne i quajmë fjalë jo të parme. Por që janë fjalët jo të parme? Fjalët jo të parme në fakt janë ato fjalë të cilat formohen prej fjalësh të tjera. Dhe për të formuar këto fjalë ne na vinë në ndihmë parashtesat, prapashtesat apo të dyja njëkohësisht. Dhe disa fjalë të parme mund të jenë fluturoj, rindërtoj, kryeqytet, flokë verdhë, megjithse, 12 e të tjerë. Dhe këto janë disa nga fjalët e parme dhe jo të parme, por nëse ne do të mësojmë rregullat përkatëse si t'i dallojmë fjalët e parme dhe jo të parme, mund ta shtojmë akoma më shumë këtë grup fjalësh dhe mund t'i dallojmë shumë qartë fjalët e parme dhe jo të parme. Ndalemi tek fjalët jo të parme. Atëherë, cilat janë mënyrat me të cilat mund të formohen fjalët jo të parme? Së pari, dhe mënyra më produktive është me anë të prejardhjes. Dhe kemi grupin e parë të fjalëve të cilat i quajmë fjalë jo të parme të prejardhura, të cilat mund të jenë këngëtar, mund të jenë rindërtim, apo mund të jenë edhe mos besim. Siç e vini re, këto fjalë të prejardhura kanë prezente pra një prapashtes, në rastin e dytë kanë një parashtes, një prapashtes, dhe në rastin e tretë kanë një parashtes. Ndalimi të grupi dytë i fjalëve jo të parme, ato që ne i quajmë fjalë të përbëra. Që janë fjalët e përbëra, janë pikërisht ato fjalë që formohen prej dy temash të cilat mund të qëndrojnë të mëvecishme nga njëra tjetra. Pra, këpucë plus bërës, këpucë bërës. Hekur plus udhë, hekur udhë. Krye plus qytet, krye qytet. Dhe ky është grupi dytë i fjalëve jo të parme. Pra, mënyra e dytë e formimit të fjalëve jo të parme në gjuhën shqipe. Ndalemi te grupi tretë, ato që ne i quajmë fjalë të përngjitura, të cilat i përmendim shkurtimisht se çfarë janë. Janë fjalë të cilat dy-tre fjalë që gjatë përdorimit pranë njëra tjetrës për një kohë të gjatë, ato është pare udhës të përngjiten dhe të bëhen një fjalë e vetme. Këto mund të jenë fjalë të tilla si derisa, 11 apo edhe shtojza vallet. Edhe njëherë pra rikujtuam ose përmendëm se cilat janë mënyrat me të cilat ne mund të përftojmë fjalët jo të parme. Pra pikërisht ato fjalë që vijnë prej temash të tjera. Ndalemi tek fjalët e prejardhura, pra tek grupi i parë i fjalëve me të cilat mund të formojmë fjalët jo të parme. Atëherë çfarë janë fjalët e prejardhura? Fjalët e prejardhura janë pikërisht ato fjalë që formohen prej fjalësh të tjera me ndihmën e parashtesës, me ndihmën e prapashtesës apo edhe të dyjave njëkohësisht. Ndalemi tek grupi i parë. Fjalët e prejardhura me parashtes. Atëherë, si formohen këto fjalë? Fjalët e prejardhura me parashtes formohen me ndihmën e parashtesës, e cila nga emërtesa, pra duhet a dim që pozicioni i saj është pikërisht para temës fjalë formuese, dhe duke ju shtuar kësaj, ajo formon një fjalë të re. Për shembull, nga fjala nip, me parashtesën stër është formuar fjala stërnip. Nga fjala i pastër, me parashtesën pa, është formuar fjala i papastër,
apo nga fjala shkruaj me parashtesën për është formuar fjala për shkruaj. Pra, edhe një herë, e ngulitim në kokë konceptin e fjalëve të prejardhura me parashtesë. Dhe pozicioni saj gjithmonë do jetë para temës fjalë formuese. Por, si mund të jenë parashtesat në gjuhën shqipe? Në fakt, parashtesat në gjuhën shqipe dalin në grupime të ndryshme. Në grupimin e parë, në fakt, futen të gjitha ato parashtesat të cilat çfarë bëjnë, i japin fjalës një kuptim të kundërt me fjalën e dhënë. Dhe siç e vini re nga tabela, keni parashtesat mos, pa, q, sh, zh, apo dhe z, dhe në kolonën e dytë, në fakt, me ndihmën e këtyre parashtesave të cilat shërbejnë për të formuar fjalë me kuptim të kundërt, janë formuar pikërisht këto fjalë. Pra nga njohje, mos njohje. Vini re, këto dy fjalë kanë kuptim të kundërt me njëra tjetrën. Dhe kush e ka bërë të mundur këtë? Prezenca e parashtesës. Bindje, mos bindje. Besim, mos besim. Barazi, pa barazi. Fajsi, pa fajsi, i lodhur, i pa lodhur, rënjos, që rënjos, reguloj, që reguloj, palos, shpalos, vlerësoj, zhvlerësoj, i drejt, ish drejt, mbërthej, zbërthej. Pra, si që vini re, ky grup parashtesash, i cili vendoset para temës fjalë formuese, shërben, për të formuar një fjalë të re e cila është me kuptim të kundërt me fjalën prej nga ajo vjen. Ndalemi tek grupi dytë i parashtesave, ato që ne i quajmë parashtesa me kuptim përforcues. Atëhere, këto parashtesa kanë një funksion si kundër dhe parashtesat e tjera që është i përbashkët, pra shërbejnë për formuar fjalë të re, por ndryshojnë nga parashtesat e grupit të parë, pasi fjala që ato formojnë, nuk është një fjalë me kuptim të kundër me fjalën e dhënë, por është një fjalë me kuptim të përafërt me fjalën prej nga ajo vjen. Kemi parashtesat për, ri, mbi, apo dhe parashtesat të tjera. Atëherë nga fjala qesh, për qesh, pra vini re, fjala qesh dhe për qesh janë fjalë me kuptim të përafërt. Apo forcoj, përforcoj, pra i ndryshon një nuancë e vogël kuptimore midis këtyre dy fjalëve, prandaj ato quhen fjalë me kuptim të përafërt. Kemi punoj, përpunoj, ndërtoj, rindërtoj, kujtoj, rikujtoj, shikoj, rishikoj, vlerësoj, mbivlerësoj, lodhje, mbilodhje, apo ngarkesë, mbi ngarkesë. Dhe në këtë mënyrë themi që u njohëm edhe me parashtesat që në fakt i japin fjalës së re që formohet një kuptim përforcues e krahasuar me fjalën prej nga të cilat ato vijnë. Ndalemi tek fjalët e prejardhura me prapashtesë. Kjo është një nga mënyrat e tjera se si ne mund të formojmë fjalë të prejardhura. Atëhere nga emërtesa, prapashtesa, ku do të gjejmë prapashtesën? Në fakt, prapashtesa është ajo pjesë e fjalës e cila vendoset pas temës fjalë formuese dhe funksioni saj është që të formoj fjalë të re, pra t'i jap një kuptim të ri fjalës. Për shembull, nga det me prapashtesën ar është formuar fjala detar. Si kundër e vini re, det dhe detar janë fjalë që janë të ndryshme, si nga forma edhe nga kuptimi. Nga ment me prapashtesën im është formuar fjala mendim. Nga fuqi me prapashtesën zo është formuar fjala fuqizo, apo nga këngë me prapashtesën tar është formuar fjala këngëtar. Pra, prapashtesa ngelet të jetë ajo pjesë e fjalës që vendoset pas temës fjalë formuese dhe shërben për të formuar një fjalë të re. Por si mund të kemi prapashtesat në gjuhën shqipe? Në fakt, disa prapashtesa, çfarë bëjnë? U ndryshojnë fjalëve të formuara klasën, duke e krahasuar me fjalën prej nga vjen. Për shembull, nga fjala flutur, që në këtë rast është një emër, me prapashtesën o, ne formojmë fjalën fluturo dhe vini re, kjo prapashtesë ka bërë të mundur që të formohet një fjalë e re, e cila në fakt është
ka ndryshuar edhe klasën, krahasimisht me fjalën nga është formuar, pra nga emër është kthyer në folje. E njëjta gjë vlen edhe për rastin tjetër, nga bari, emër, kemi formuar baritor mbi emër me prapashtesën tor. Pra, në këtë rast kemi bëjmë me ato prapashtesa që shërbejnë për të formuar fjalë të re, por dhe për të ndryshuar klasën atyre. Grup tjetër prapashtesash janë pikërisht ato prapashtesa të cilat nuk u ndryshojnë klasën fjalëve të formuara, por normalisht shërbejnë për të formuar fjalë të reja. Për shembull, nga folja zbardh me prapashtesën o, ngelemi pikërisht tek e njëjta klasë zbardho, por është formuar një fjalë tërësisht e re. Nga emri gjah me prapashtesën tar, i pari është emër, edhe i dyti gjahtar është pikërisht emër, pra nuk ka ndryshuar klasa, ama ka ndryshuar kuptimi dhe forma e fjalës dhe është formuar një fjalë e re. Dhe në këtë mënyrë, u njohëm edhe me grupin e dytë të prapashtesave, që në fakt nuk u ndryshojnë klasën fjalëve të formuara, por ama shërbejnë për të formuar fjalë të reja. Ndalemi tek fjalët e prejardhura, tek grupi tretë i këtyre fjalëve, pikërisht ato fjalë të formuara me parashtesa dhe prapashtesa njëkohësisht. Atëherë duhet të tregohemi të vëmendshëm dhe të kujdesshëm tek këto fjalë. Pikërisht tek këto fjalë hyjnë të gjitha ato fjalë të cilat kanë në përbërjen e tyre parashtesë dhe prapashtesë, por të cilat mund të hiqen dhe të vihen njëkohësisht. Pra, gjatë analizës fjalë formuese, ne nuk mund të heqim dot njërën, qoftë parashtesën apo prapashtesën dhe pastaj tjetrën, por ne i heqim dhe i vëmë të dyja njëkohësisht, sepse ajo pjesë e fjalës që ngelet pasi ne heqim njërën apo tjetrën nuk ka sens apo nuk ka kuptim. Për shembull, kemi fjalën e prejardhur me parashtesë dhe prapashtesë njëkohësisht, e cila është zbukuro. Nëse ne do të përpiqemi që çfarë të heqim parashtesën të parën, atëherë na ngelet ajo pjesë e fjalës që quhet bukuro. Mirë, po kjo nuk mund të na shërbejë ne si temë fjalë formuese, sepse është një fjalë që nuk ka kuptim. Atëherë ne jemi të detyruar që gjatë analizës t'ia heqim të dyja njëkohësisht, pikërisht edhe parashtesën dhe prapashtesën. Prandaj ato i përkasin këtij grupimi fjalësh me parashtesë dhe prapashtesë njëkohësisht. Pra, parashtesa Z, prapashtesa O, dalim tek tema bukur. Apo përfundo, parashtesa Për, prapashtesa O, dalim në tem fund. Apo Për, parashtesa Për, edhe prapashtesa So, dhe dalim në tem vet. Dhe në këtë mënyrë, ne jemi njohur edhe me grupin e tret të fjalëve, të prejardhura të cilat formohen me anë të parashtesës dhe prapashtesës njëkohësisht. Edhe për sot, i erdhi fundi mësimit, ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miropafshim.